Në lagjen Kalabria në Prishtinë, te kompleksi Blerti, ka ndodhur një djegje e jashtëzakonshme që në fakt ka ndodhur para dy ditësh. Ne kemi ardhur për ta parë gjendjen se si qëndron akoma. Prej hymjes së deri këtu kemi akoma shenja të djegjes, e po ashtu edhe një aromë e tmeshme, e cila po i pengon shumë banorët. Po në atë moment e kemi qenë banes, unë kam qenë fjet, dikun ka ora një edhe. Ngruja kanë në gjutimin, ditarët kanë qenë qenë prej ashtë. Edhe në ka zgjutjeve. Ka qenë një panike se e kemë baja shtymin, zjarën, të dalë për garaje jashtë. Do të thëtë në ora njëtë natës? Një 15, një natë, atë që të dikon. Është momenti kërë në kemë përvu me dalë. Kemë pështjelë gojen, edhe kemë përvu me dalë të bo. Kemë mëri dhe të shkallët edhe jemë këthy se ka pasë tëmë shumë. Shumë tëmë ka pasë edhe problem firmore jemë këthy, pra në banes. Në banes ka fillu me hytymi, edhe me dhe të kënë gjendë për nuk. Qa po më duke të mu problemet këtu gjuhën të njën e tjetëri. Nuk është me rëndësi tash kush duhet me intervenu. Oshë që po ishin një shkallët, te kësot sërë dhja ka njës dikush nuk asë rajo. Era po vjen është problem, se fmi ka shumë. Era shumë e rëndë, me intervenu kur kush alo. A po di e shkaktari kësoj gjendje, është po ashtë kone qëllim shpa? Na, veç ka kem dëgju, kem ledzu nesër, men që ka kompone në portal ka ndonë që është qëllim shpa. Oshtë cak ka qenë një inspektor diko një atë kës, ma shumë zinë kërqë. Të të kri ka fillu prej aty poshtë ku i parkojnë i veturat? Prej poshti kanë thonë që i kamerat e kanë kapë njerën që ka vëzjarën, të një kërë dhe kështu, tri kërë kanë qenë dëmëtungë blotësisht, dikon 5-6 jo kretë dëmëtungë, po panika dikon rreth një orë ka zgjatë të përët. Nuk di shumë që ashtë ka gëtë, po kemë kalu, po kjo gjendja tash mas këti rasti me të vërtet është. Nësë s'ka fjallë njërë.